rriten në sasi dhe në cilësi, me turizëm gjithvjetor që mbështetet në trekëndshin bukurinë natyrore, trashëgimi kulturore dhe mikpritje shqiptare. Ky model plotësohet edhe me një qasje të re në shfrytëzimin me cikël të plot brenda vendit të burimeve natyrore, me zhvillim të industrisë së detit dhe një bashkëpunim të ngushtë ekonomik me shtetin e Kosovës. Me programin për një lidhje shqiptare, kujdesi shëndetësor nuk do të jetë më mall që blihet sipas takatit xhepit, por e mirë publike që merret përsipër nga kontributi i të gjithëve në një shoqëri të ri për të rirë. Me programin për një lindje shqiptare, e drejta e gëzimit pronës private do të bëhet realiteti prekshëm, sepse ne besojmë se kështu fillon rivendosja e demokracisë në Shqipëri. Për Franin e Nikolën dhe të gjithë ata që e zgjidhën vetë hallin e strehimit, ku shteti nuk ishte, programi për një lindje shqiptare garanton legalizim. Edhe bashkëfshatarët e Nikolës, që jetojnë ende në Gjegjan, edhe për fshatarët e gjithë Shqipërisë, programi ynë për rilindje shqiptare garanton pajisjen me certifikatën e pronësisë brenda 2 viteve. Por edhe për trashëgimtarët e pronarëve të konfiskuar, programi për një rritje shqiptarëve ofron zgjidhjen definitive të kalvarit 20 vjeçar. Dhe kështu, me përpjekjet, mundin dhe fal talentit të gjithë secilit, le të ribashkohemi me Europën duke nisur ndërtimin e Shqipërisë europiane. Sfida është e vështirë, por plotësisht e mundur. Me mëngë të përveshur dhe me Edi Ramën kryeministër, ta bëjmë rritjen realitet në 23 qershor 2013. Faleminderit dhe fitore. Dhe tani kam kënaqësinë të ftoj skuadrën e programit. Shqipëria ka 1 milion pa punë, dhe ata nuk duan limosh, duan një mundësi që me djersën e ballit, me mundin e tyre, sigurojnë një jetë më të mirë për veten dhe familjen e tyre. Dhe ky është angazhimi ynë, një angazhim serioz, drejt punësimit total. 300.000 vende pune në mandatin e parë, duke financuar 140 milion dollar në 4 vjetë, në mbështetje të industrive produse, krojë mundësi për punësim të drejt për drejt të 20.000 vetëve, si rreth 12.000 vëndet e tjera shëqëruse. Nga zhvillimi industrive që lidhen me detin, përfshirë peshkimin dhe industrinë mbështetëse, do të gjenerojnë të paktën 15.000 vëndet pune. Mbi 150.000 vetë do të punësohen nga zhvillimi bujqësis, blektoris dhe aktivitetet e tjera rurale. Rreth 4.000 vende pune do të krijohen nga zhvillimi i industrisë së teknologjisë dhe informacionit, që do të punojë për nevojat e tregjeve tuaja. Rreth 11.000 vet do të punojnë në mbështetje të turizmit gjithvjetor, si dhe nga rritja e kërkesave dhe shërbimeve të tjera të turizmit. Reformojmë planin aktual të ndihmës ekonomike për ta kthyer atë nga një skemë lëmoshe në një mundësi reale për punësim dhe shërbim të komunitetit. Kjo do të sjellë mundësi punësimi për 62.000 vetë. Dhe do të realizojmë këtë, duke mbajtur në kontrol borxhin
të cilin kjo qeveri po le si një kafshat të ngecur në fytin e zhvillimit. Çdo fëmijë që rinë në Shqipëri nis jetën me një borx prej 3.000 dollarësh. Shpenzimet e shërbimit të borxhit të qeverisë i kushton çdo familje shqiptare më shumë se 60 dollarë në muaj. Zotimi ynë, deficit dhe borx publik në kontroll nëpërmjet politikave tona të përgjegjshme fiskale. Faleminderit. Pas viteve 90 së bashku me ndryshimin e sistemit politiko-ekonomik, jeta komunitare pisoi një ndryshim dramatik. Shoqëria shqiptare filloi të ndërtonte një sistem të ri vlerash që rëndon të ndonte të ishte pasqyrimi përmbys i çdo vlera apo sjellje komunitare të së kaluarës. Kështu marrëdhënia me fqinjin u bë gjithnjë më e largët. Vullnetarizmi stigmatizohet si rudimenti i së kaluarës komuniste. Pasuria e përbashkët, prona publike, filloi të konsiderohet si prona askujt dhe si e tillë u zaptua masivisht me shpejtësi, duke dhënë Shqipërisë një pamje që flet me zë të lartë për mungesën e shpirtit të komunitetit. Çfarë ka bërë qeverisja e 8 viteve të fundit për zhvillimin e komunitetit dhe jetës komunitare? Kjo çështje as nuk figuron në politikat e qeverisë së këtyre viteve. Pra nuk ekzistojnë politika që synojnë ndërtimin e komuniteteve të gjalla dhe të shëndetshme, të përfshira dhe të ndërgjeshme sipas grup mosha. Për më tepër se kaq, politika konfliktuale e Partisë Demokratike në pushtet e ka ndarë akoma më tej shoqërinë shqiptare në tanët dhe jo tanët, madje që në bankat e shkollës. Lëndët dhe aktivitetet socializuese, si fizkultura, klasa sportive, ekskursionet, aktivitetet kulturore jashtë shkollore, bibliotekat e shkollave, janë lënë pas dore duke u lënë nxënësve të vetme në mundësi socializimi, rrjetet sociale si Facebooku e tjera. Mungesa e lirisë së individit për të shprehur bindjet dhe përkatësitë e veta ka çuar në kultivimin e frymës së konformizmit, njësimin me shumicën, duke vrarë individualitetet. Modeli i militantit të pashkolluar që bëhet drejtor institucioni është kthyer në vrasës të motivimit të çdo të riu për të shkolluar, aftësuar dhe synuar të gjithë shkallët e karrierës dhe suksesit përmes shkollës dhe aftësimit profesional. Shqipëria sot ka modele të gabuara për të orientuar komunitetet drejt vlerave europiane. Në programin e ri të Partisë Socialiste për një rilindje shqiptare, ne parashikojmë të rilindim shpirtin e përbashkët të komunitetit përmes zhvillimit dhe pasurimit të jetës komunitare. Ne do të punojmë për të ndërtuar komunitetet të gjalla, duke ndërthurur politikat arsimore, shëndetësore, ekonomike dhe sociale në teren, duke krijuar shërbime komunitare të mirëfillta, të prekshme nga çdo qytetar. Pra qendrat shëndetësore, shkollat, qendrat kulturore, bibliotekat, kinemat do të kthehen në qendra komunitare vitale që ofrojnë shërbime cilësore për qytetarët. Rikonstruksioni i shpejtë i qyteteve do të krijojë mjedise emancipuese për sjelljen, jetën komunitare, shijet estetike. Fuqia emancipuese estetikës ishte mekanizmi që transformoi Tiranën. Ne do të kultivojmë të komunitetet shijet estetike përmes projekteve moderne të rigjenerimit të qendrave të banuara. Ne besojmë tek forca e shpirtit të përbashkët të komunitetit. Ndaj do të orientohemi nga ndërtimi i besimit të komunitetit tek e ardhmja, sepse ne jemi të bindur që besimi është forca lëvizëse e zhvillimit. Projektet ambicioze të bashkive do të financohen me prioritet dhe do të sjellin shpresën dhe besimin e qytetarëve tek e ardhmja e qyteteve të tyre. Mbi themelet e këtij besimi, çdo njeri do të fillojë të ndërtojë planet e së ardhmes të lidhura me qytetin, fshatin dhe jo vetëm me kryeqytetin dhe emigracionin, në mënyrë që Shqipëria të zhvillohet në të katra anët në harmoni. Programi për rilindjen shqiptare synon të shlirojë shoqërinë shqiptare nga konformiteti, duke stimuluar originalitetin dhe individualitetet. Ne besojmë se çdo njeri lind me një dhuratë, me një talent, por është dija dhe shkollimi që duhet të ndihmojnë për ta zbuluar atë. Kompjuterat sot nuk do të kishin kaligrafinë dhe grafikat e bukura që kanë, nëse Steve Jobs nuk do të kishte ndjekur rastësisht një kurs kaligrafie. Por le të shkojmë në një shembull tjetër nga realiteti ynë. Ervin Theodori, një përfitues i qendrës ditore të riaftësimit persona me aftësi të kuvizuara pranë bashkisë së Korçës, nuk do të ishte sot fitues i konkurseve ndërkombëtare në pikturë, nëse nuk do të ishte kjo qendër që aplikon një koncept modern të aftësimit përmes punëve praktike dhe kreative. Ndaj ne jemi të vendosur të rilindim shkollën shqiptare. Koncepti i shkollës edukative gjatë gjithë ditës do të zbatohet në një numër gjithnjë dhe më të madh shkollash, duke ofruar krahas edukimit formal edhe atë jo formal.
Në këtë mënyrë programi i shkollës do të pasurohet me klube artistike, aktivitete sportive, kulturore dhe argëtuese, konkurse kombëtare të ideve inovative të rinjve e shumë të tjera. Rilindja nuk i takon vetëm ekonomisë dhe infrastrukturës, por edhe jetës komunitare. Shpirti i përbashkët i komunitetit dhe stimulimi i talentit dhe aftësive të veçanta të gjithë secilit do të jetë në fokusin e punës sonë për rilindjen e jetës kombëtare. Faleminderit. Ajo që dim me siguri është se paqja shoqërore mes shqiptarëve është kërcënuar në themel. Për sa kohë vetë gjyqësia, shpesh dhe me armë, mbetet alternativa gjerësisht e përhapur në mos e para për të zgjidhur konfliktet, nga sharjet në rrjetet sociale deri te konfliktet për nderin, për pronën, pasurinë, e në fund hakmarrja dhe gjakmarrja si trashëgimia jon më e keqe në mungesë të shtetit ligjor dhe drejtësisë. Ndërkohë që policia e shtetit është kthyer në një sipërmarrje private amatorësh dhe kamikazësh politik, ndërsa kupola bën korporat me krimin duke tradhtuar misionin e policisë së shtetit e bashkë me të edhe oficerët e ndershëm të policisë. Shoqëria është e ndarë dhe e pabarabartë. Më njërin anë shumica dërmuese e qytetarëve që asu shkon në mend që ta shkelin ligjin. Këta janë të braktisur dhe të pambrojtur nga policia e shtetit, por njëkohësisht më të kërcënuar nga palishmëria, nga krimi dhe nga dështimi i policisë. Dhe nga ana tjetër ata që jemi mësuar t'i quajmë të fortët. Këta janë të paprekshmit, që për imunitet kanë paran, armët, lidhjet me pushtetin dhe me politikën, lidhjet me kupolën e policisë shtetit, por që janë tillë sepse është i dobët shteti ligjor dhe vetë policia e shtetit. Shifrat e krimit flasin për nivelin alarmant të sigurisë së jetës dhe të pronës në vend. 8250 krime ndodhin në vitin 2005, ndërkohë që viti 2012 u mbyll me 20688 krime. Misioni ynë pas 23 qershorit është rikthimi i paqes shoqërore, duke garantuar sigurinë e jetës dhe të pronës së qytetarëve. Në 300 ditët e para të qeverisjes tonë, do rilindim policinë e shtetit për ta rikthyer në krye të detyrës në shërbim qytetarëve. Do rikthejmë besimin e publikut te policia e shtetit dhe forca e ligjit, duke synuar bashkëveprimin e policisë me publikun, luftën ndaj shkaqeve të krimit dhe parandalimin e tij. Ligji do jetë një për të gjithë dhe policia do garantoj që mos ketë më të paprekshëm që i vijnë ligjit apo i bëjnë sfidë qytetarëve të ndershëm. Policia e shtetit do njohë vetëm ligjin dhe asnjë imunitet, qoftë ky imunitet pasurie, shoqërie, lidhjes pushteti apo politike, të kujdo qoftë. Brenda 300 ditëve të para, do pastrojmë shoqërinë nga armët, duke mos lejuar që mbajtja dhe përdorimi i armëve të jetë alternativa më e lehtë për zgjidhur qoftë dhe konfliktin më të vogël. Profesionistët e larguar dhe profesionistët që sot janë detyrë do të rivlerësohen në bazë të meritës dhe për kushtimit në shërbim qytetarëve, ndërkohë që do të pastrohet skuadra e policisë së shtetit nga militantët dhe të paaftët. Do reformojmë strukturën dhe organikën e forcave ligjzbatuese sipas parimit një shtet një polici. Do rishikojmë kuadrin ligjor dhe harmonizimin e akteve ligjore dhe nënligjore me strategjitë sektoriale. Byroja kombëtare e hetimit do të përqendrojë funksionet themelore të policisë së shtetit, ndërkohë që shërbimi i kontrollit brendshëm do garantoj integritetin dhe ligjshmërinë e veprimtarisë policisë së shtetit. Pas 23 qershorit do rikthejmë dinjitetin e policisë së shtetit, duke filluar nga uniforma, nga etika e komunikimit, përmbushja e detyrës dhe efektivitetin shërbim qytetarëve. Brenda mandatit të parë do të rrisim pagat e efektive të policisë së shtetit, duke filluar me inspektorin e policisë që do të paguhet 570.000 lekë, deri te drejtori i përgjithshëm që do të pagohet 1.470.000 lekë. Brenda mandatit të parë do të strehojmë gjitha familjet, do të punsojmë gjitha gratë dhe do të përkujdesemi për arsimimin e gjithë fëmijëve jetim të policëve të vrarë në krye detyrës në përballjen e tyre me krimin. Pas 23 qershorit, policia e shtetit do të punojë për një shoqëri të drejtë, në paqe dhe harmoni, larg kërcënimit të krimit dhe palishmërisë për të garantuar jetën dhe pronën e çdo qytetari.